Shkodra është njohur për herë si qyteti I biçikletave, kjo për shkak të përdoruesve të shumë të këtij mjeti transporti. Në jo pak raste, fluksi I lëvizjes së tyre krijon vështirësi në trafikun e qarkullimit rrugor në qytet. Megjithatë, për një muaj me iniciativë të Bashkisë së Shkodrës, po vendose në disa nga pikat më të popullura të qendrës së qytetit, vendparkimet për biçikleta. Vendosja tyre në mënyrë të unifikuar po shihet pozitivisht edhe nga qytetarët dhe në mënyrë të veçantë përdoruesit e biçikletave. Sidomos në Shkodër është shumë nevojshme. Se Shkodra, mi 70% herë janë me biçikleta. Ke familje që mund të ketë edhe 4 biçikleta. Për dy herë nuk diskutohet. Shkodra gjithmonë ka kënë. Është shumë e rëndësishme sepse njerëzit kanë punë të ndryshme, por ky I bashkisë shikar, tash ky kryetari I bashkisë, ka bën disa punë fillestare, aty I bën të mira, ka bën për biçikleta edhe në Parruc ka ban shumë mirë ashtu I punu me sa duket, ishala punën mirë, sa lam në tretuare, lam në për peme, lam në për vene, e mira do t'ishte. Gjithate, ishala ai I ban këto punë. Duhet, se I lam vene pa vene, unë e pare, sa të lash pa vene, se se pa vatë atë se s'ka kenë. Shumë mirë është, I lumë shinë kratë kështë e komendu I këtë punë. Shkodra ka hapsinat jashtë zakonshme për bicikleta. Unë jetë jashtë në tanë botën Sot ashtu zhvillu vetëm me bicikleta, se e kanë mytë makinat, edhe sot nuk prodhon kush makinat më laja ma si Mercedes një ka 4-5 metrë, sa ma vogër për parkegjim. Burime brënda bashkis bëjnë me dje se iniciativa e vendosjes së standartizuar të vendparkimeve për bicikleta nuk do të mbetet vetëm në qëndër, por do të shtrihet edhe në lagjet të tjera të qytetit.